Dy mjeshtra të rinë në fushën e prodhimit të brumit dhe pastiçërisë janë shtuar listë së ardhë të dhomës kombëtare të zejtarisë. Kreu i saj Luan Bregasi ishte në qytetin e Vlorës ku nderoi me vlerësimin mjeshtër dy pastiçierët, Mariglen Rushiti dhe Olsi Shero. Mjeshtrat e furrave Karabash dhe Arioli, ikone prodhimit të bukës dhe pastiçërisë në qytetin bregdetar, kanë kaluar në disa filtra deri në finalizimin e këtij vlerësimi me rëndësi. Duket sikur dhoma kombëtare ka bërë nder Marengleni. Në fakt, është Marengleni, është vendarja e tij ekonomike, është pasioni i tij për bukën që na bën dhe ne, dhomën kombëtare zëdarisë krenar, që kemi në listën e mjeshtrave të dhomës kombëtare zëdarisë, që ne e quajmë lista e ardhë e zëjtarëve të Shqipërisë, edhe Marengleni Rushitin. Urime dhe shumë suksese. Jemi sot këtu në pastiçeri Ariol për të nderuar dhe respektuar me titullin mjeshtër në fushën e pastiçerisë në këtë lloj industrie, zotin Olsi Shera, një personalitet në fushën e pastiçerisë. Misioni i dhomës kombëtare të zejtarisë, e cila e nisi aktivitetin e saj para një viti e gjysmë, sipas presidentit të saj Luan Bregasi, mbetet stimulimi profesioneve të zejtarisë. Dhoma kombëtare e zejtarisë ka në misionin e vetë certifikimin e profesioneve dhe stimulimin e profesioneve dhe zejtarisë. Shumë shpejt dhoma kombëtare e zejtarisë do të hapi kabinetin e parë për saldatorët e parë shqiptarë. Ky profesion kaq i dashur për shqiptarët ka humbur tashmë në treg, nuk ekziston më. Shumë shpejt do të bëjmë dhe kabinetin e teknikëve të mirëmbajtjes ashensorëve, të frigoriferëve e kështu me radhë. Dhoma kombëtare e zejtarisë është në rrugën e mbar për të qenë një shtëpi e dashur për të gjithë profesionistët dhe gjithë zejtarët e Shqipërisë. Sipas Bregasit, dhoma kombëtare e zejtarisë e ndërtuar sipas modelit gjerman synon që të zbulojë dhe certifikojë mjeshtrat në të gjithë vendin në këtë sektor. Dhoma kombëtare shkruar me ligjin e parlamentit është sipas modelit gjerman, pra sistemi dual, pra punë dhe edukim. Sigurisht Shqipëria ka shumë të tillë, por nuk i dim se ku janë, janë të pa emëruar, janë të pa certifikuar, janë të pa licencuar. Dhe pikërisht tashmë dhoma kombëtare e zejtarisë do të funksionojë me dy misione, edhe me misionin e licencimit dhe me dhënien e titujve mjeshtër dhe ndihmës mjeshtër. Ne kemi komisione të specializuara. Dhoma kombëtare e zejtarisë ka filluar një rrugëtim në gjithë Shqipërinë. Gjatë shpërndarjes së certifikatave, presidenti i dhomës kombëtare të zejtarisë shoqërohej edhe nga kryebashkiaku i Vlorës Dritan Leli, si dhe kreu i shoqatës së prodhuesve të bukës dhe pastiçërisë.